Pas një viti heshtje, shefi Pentagonit Lloyd Austin ka realizuar një telefonat një ditë më parë me ministrin rus të mbrojtjes dhe paralajmërimi i dhënë është ai i rrezikut të përshkallëzimit të luftës shumë nga sa ka ndodhur deri më tani. Dua vetëm ta citoj, të dy ministrat gjatë bisedës telefonike me iniciativën amerikane shkëmbyen mendime për situatën në Ukrainë, thotë në deklaratën e mbrojtjes ruse, e cila shton se ministri rusë mbrojtjes teksoi rrezikun e përshkallëzimit mëtejshëm për shkak të furnizimeve të vazhdueshme të armëve nga SBA për Ukrainën. Tani Amerika ka 2 vite që dërgon armë në Ukrainë. Pse Rusia shqetësohet tani? Rusia shqetësohet për kohësh, në fakt, sepse ideja e narrativa ruse është e tillë se sa më shumë armatime dërgoj perëndimit të Ukrainës, sa më shumë do të zgjas lufta. Në momentin që perëndimi ndalon të dërgojë armatime, përfundon lufta. Pra kjo është narrativa që ka ndërtuar Rusia në këtë rast, sigurisht që duhet të ketë se si do të vazhdojë në fushën e betejës lufta në situatë të tillë, por ka diçka që dyja palët janë ndër përshkallëzimit. Pra dhe dërgimi i trupave, dërgimi i armëve nga perëndimi drejt Ukrainës, po dërgimi i armëve nga Korea e Veriut nga Irani dhe ndërgimi ndoshta e trupave nga Korea e Veriut, të dyja palët përshkallëzojnë situatën dhe në një farë mënyrë çdo vije kuqe që ishte vendosur në fillim të luftës është te kaluar. Në fillim të luftës ishte pa imagjinueshme, më imagjinueshme që do vinte një moment ku perëndimi do thoshte që me armët perëndimore mund të godasë edhe Moskën, edhe Petersburgun e tjerë. Pra ishte pa imagjinueshme një gjë të tillë. Ndërgimi F-16-ave, por nga ana tjetër ishte pa imagjinueshme që në moment mund të kishim 1.5 milion prej artillerisë Korane Veriore që me të cilat rusët luftojnë në Ukrainë ose mund të kishim 200 mijë ushtarë Korane Veriore duke luftuar në Ukrainë. Pra të dyja palët në një farë mënyrë kanë kaluar çdo vit kuqe që në fillim të luftës duke e pa imagjinueshme dhe nëse nuk ndalet ky trend si thua që është vendosur në lëvizje do të shkojë drejt përplasjes mes të dyja palëve. Nëse ka një gjë le të themi interesante të bukur që ka thënë Aleksandar Vučić së fundi, ai ka thënë që treni është nisur nga stacioni, tha, dhe shumë vështirë ta ndalosh me trenin për moment. Dhe metafora që ai ka përdorur shumë saktë të dyja në këtë rast, sepse janë dy trena të cilët janë nisur dhe po shkojnë drejt përplasjes me njëri tjetrin, pra askush nuk po ndal. Është duke i thënë tjetrit ndale ti që të ndaloj dhe unë dhe të dyja palët në një famë janë duke munduar ndalojnë njëri tjetrin, po askush po ndalon në them. E shë Amerikën edhe pak të paqartë në politikat e saj së fundmi, duke sikur ka dhënë sinjale për një zgjerim të asaj politikës drejt Ukrainës që po, me armët tona mund të godasësh edhe në territorin rus. Po tani duke sikur thotë që kaloj dhe qytetet për te kufirit. Ka një lloj hezitimi. Se ti përmende Moskën pak më parë, por nuk besoj që liria është. Moskës, po as nuk ka armatime për momentin Ukraina të godasë as Moskën as Petersburgun, sepse distanca është gjithë e largët, por ka pasur gjithmonë një lloj hezitimi nga ana amerikanëve, sepse ideja ka qenë gjithmonë e tillë që armët Ukrainës janë për të mbrojtur, nuk janë për të sulmuar. Dhe nëse sulmon do sulmoj vetëm për të rimarrë territoret brenda Ukrainës, të cilat janë pushtuar nga Rusia. Pra nuk ka asnjë drejtë të sulmoj për te kufive të Ukrainës, sepse ideja ka qenë e tillë që një sulm i tillë mund të sjellë një sum shumë të madh nga ana Rusisë dhe kështu vazhdon cikli dhe përshkallëzon situatën deri në një luftë që mund të dalë përtej çdo lloj parashikimi. Dhe nëse janë dhënë, le të themi okay për të goditur brenda Rusisë, është dhënë sepse Ukraina vetë ndjen vështirësi shumë të mëdha. Ushtaraka që kemi thënë disa herë, vështirësi njerëzore në fushën e betejës, vështirësi energjetike, gati gjysma e Ukrainës sot nuk ka energji elektrike, ka probleme me prodhimin e armatimeve, dronave të tjera dhe për të le të them për të minimizuar dëmet nga një situatë e tillë, duhet goditur Rusia brenda bazave paktën që ka brenda Rusisë. Dhe gjithmonë janë goditur paktën nga ana e Ukrainës, nuk është goditur asnjëherë zona civile, pra nuk kanë goditur qytetet, apartamentet e tjera, por janë goditur baza ushtarake, janë goditur rafineri nafte, të cilat ndikojnë le të themi në mënyrën se si Rusia bën luftën në Ukrainë. Po ti the që mungojnë armët edhe për të kryer sulme në rrezet të gjatë, pra sepse distanca deri në Moskë është gjaja e konsiderueshme. Por nëse Amerika jep tani leje dhe nëse armët amerikane po shkojnë në Ukrainë, mund të ketë edhe armë rrezet të gjatë veprimit dhe ndoshta Amerika justifikohet duke thënë që ta kam dhënë lejen javë më parë. Nuk mësë se mund ndodhi një gjë të tillë. E para një, sepse mbrojtja ajrore Moskës dhe Shëmbetsburgut vetëm dha është e konsiderueshme dhe është nuk shkaqe lehtë të godasësh. Ka përshtyrë vetëm edhe amerikanët ta bënë vetëm ukrainasit, por do të ishte një përshkallëzim lufte ku do të kishim nga ana tjetër një goditje drejtpërdrejt Kievit. Gjë që ka ndodhur në luftën në Ukrainë, gjë që po ta krahasoj me luftën në Gaza për shembull. Në Gaza kemi parë bombardim masiv të gjithë Gazës. Po është gati 80% e ndërtesave të Gazës janë shkatëruar. Nuk ka ndodhur kjo në Ukrainë. Me përjashtim të rasteve të betejave ku është luftuar si Bakhmuti, si Vjedinjec e tjerë, në Kiev për shembull, Kievi nuk është bombarduar masivisht siç ka bombarduar Izraeli Gazën. Dhe kjo ka shmangur faktin që sot në Ukrainë kemi rreth 13.000 viktima civile dhe nuk kemi 3 milion viktima civile, sepse Kievi është qytet me 3 milion. Do imagjinoni se sa viktima do kishte në momentin që goditej bombardoi pa
masivisht e Kijevit dhe një goditje drejt Moskës ose drejt Sankt Petersburgut mund të kishte një reagim pikërisht të tillë. Pra mund të shkonin drejt bombardimit të Kijevit apo Harkivit apo Lvivit të tjerë drejt për drejt ose masivisht. Gjë që luftën thash do e nxitë jashtë çdo kontrolli dhe është e vështirë lufta të tilla ti mbledhësh prap kur kanë dalë kontrollet.